Pas fluksit të fëmijëve të prekur nga lia e dhënëve, në Gjirokastër, virozat gripale kanë mbushur spitalin. 35 deri në 40 të vegjël paraqiten çdo ditë në ambientet e godinës Omer Nishani. Fëmijët kanë temperaturë të lartë dhe shenja të tjera virale, por sipas mjekut Edmond Contone, nuk ka vend për panik. Zakonisht në kanësur mirë, nuk ka pas komplikacione sepse varet nga rrezikse fëmijës. Po shpërthime ka, zakonisht i kemi trajnuar, i kemi këshilluar dhe nënat dhe fëmijët dhe prindit që në rastet që shikojnë ndonjë element si që janë puçra, temperatura, të drejtojnë tek mjeku specialist, qoftë i lagjës ose pediatrit për ta përjashtuar këtë lloj sëmundje. Ndërkohë për sëmundjen e njohur si lia e dhënëve apo varicela, autoritetet spitalore në Gjirokastër kanë njoftuar edhe shëndetin publik. Transmetimi lehtësisht nga një fëmijë në tjetrin e ka ndërlikuar situatën në këtë qytet. Ka patur raste të rënda, por për fat jo me humbje jete. Në dy kopshte të qytetit, prindrit janë njoftuar për sëmundjen dhe kanë tërhequr fëmijët deri në shërimin e plotë të tyre.